8 subjekte tregtare që dyshohet se shisnin produkte të kontrabanduara janë goditur nga policia e Tiranës. Aksioni u zhvillua nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në bashkëpunim me prokurorin, pas hetimeve të kryera për goditjen e evazionit fiskal dhe kontrabandës. Në zbatim të vendimeve të gjykatës, uniformat blu ushtruan kontrolle në 8 biznese që tregtonin pajisje elektronike, veshje dhe aksesor të markave luksoze. Gjatë kontrolleve u sekuestruan 16 telefona celular, 10 njësi kompjuterike, një laptop, si dhe 11 çanta dhe artikuj veshjeje të markave të njohura, të cilat dyshohet se ishin futur në vend në mënyrë të palishme, pasi mungonte dokumentacioni që provonte origjinën dhe zhdoganimin e tyre. Nga hetimet rezultoi se administratorët e subjekteve nuk deklaronin të ardhurat nga aktiviteti tregtar pranë organeve tatimore. Në një prej bizneseve u konstatua dhe shitja e produkteve pa lëshuar kuponin tatimor, duke sjellë pezullimin e minjëhershëm të aktivitetit të këtij subjekti. Në përfundim të operacionit, nisi procedimi penal ndaj 9 administratorëve dhe përfaqësuesve të bizneseve të dyshuar për veprat penale që lidhen me kontrabandën dhe shkeljet fiskale. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë së Tiranës, e cila do të vijojë hetimet për dokumentimin e plotë të aktivitetit të dyshuar të palishëm dhe identifikimin e përgjegjësive të personave të përfshirë.